Inertet e hedhura në tokë, të cilat kanë bllokuar kanalin kullues, kanë shkaktuar dëme tek rreth 250 banorë të fshatit Golem, të njësisë administrative rrethina. Në stinën e verës, u duhet të përballen me aromën kundërmuese, e ndërsa në stinën e dimrit, e gjithë rruga mbushet plot ujë, duke u bërë kështu e pakalueshme. Banorët të shqetësuar tregojnë për situatën e padurueshme në të cilën jetojnë. Problematika kryesore në këtë lloxhën tonë është pistëku i tonë dhe ujit. Sa herë na ndërtohet nuk kemu lot kompleti këtë territori me ujë, vetëm fëmin me kalu me transportu me karrocë ose në shpinë. Kryesoria që hidhen pistëku këtu, vend e pa vend, për gjithë Golemi, për Hutit e për gjithë ku vjen e mbushet plot këtu vend këtu, s'kena krakaluim as me makinë, as me gomor na thuyshi vetëm për një anë, as me biçik. Për herë shtet tu s'ka për mi. Që tash kemi më bëhë, që avdi për nëse i thonë tash 3 vjetë në prujëna. Po, që jesëm rrugën, po bëjmë këta, na vodëm të japëm dikuj, po japëm që ati si në limën. Qëfar dëmi që kanë sjellë të mbeti? Gjithë qëfar dëmi. Që hetimi dhe në kapqjes të të në lagjën e mlën. Që zvje kush me i marë. Edhe të me arë me i marë, nësë në lanë i herë ujtë me kalukë të se blokën ujtë. Përveç ujit, i cili arrin së bashku me mbeturina deri tek banesat, inertet mund të kthehen në rrezik epidemie. Më të prekurit nga kjo situatë janë fëmijët të cilët u duhet të lëvizin çdo ditë për në shkollë. Prindërit e tyre japin alarmin se këtu duhet të kalosh me mbrojtëse higjienike. Janë 50 fëmijë që kalojnë këtu. E vetëm me fëmijën mundi ka transportojmë në shkollë, me çon vetëm me kundër gaz. Shnet, mos i san tjetër ose ti thon Valdons me na prum bilet paktën këto mbrojtëse të për fëmijë. E, nuk ka që një fështemi vogë, li 100.000 lek i kushtojnë kryetarës bashkisë, të nga të shpërdojnë dhe për shpia këto mërëjqet për fëmijë në të rinjë edhe që mos morën atë pasë, dhe të shkullë. Prind, dhe të lanë punën, pa ba, marë me përsjedhë fëmijë që tu e me hipë në fugona. Mjaftirje janë bërë nga ana banorve dhe premtime nga drejtuesit vendor, ndërko situata vion të mbetet pas gjithje. Her pas here, tri herë në kënë të kryetari i njësisë. Për ditë kalën këtu, kryet e këthen maton, nuk e këthen kryet prej halëve. Ndërko pak ditë më parë, kryetaria e bashkisë Shkodër Voltana Ademi u shpresë se çdo person që depoziton mbetje në tokë do të ndëshkohet, mirë po me sa duket, ky ligj do e ndekohë që të gjejë zbatim tek ne. Jo vetëm institucionet përgjegjëse nuk janë korrekte në zbatimin e këtij ligji, por dhe qytetarët nuk ndërgjegjësohen rreth këtij fenomeni, i cili është në dëm të të gjithëve.